Plazhi Orikumit i vendosur në jug të Shqipëris, i njohur për ujrat e ti të pacenuara, pejsajet magnitëse dhe atmosferën relaksuese, është një nga destinacionet më të bukura bregdetare që ofron Shqipëria. Ky plazh njihet për ujin e tij të pastër kristal, brigjet e buta me rër dhe një sfond magnetës kodrinash. Banorët e Orikumit janë të njohur për mikpritjen e tyre të ngrohtë dhe të sinqertë, por atyre tashmë është duke i munguar prezenca e kosovareve. Shprehen se kosovaret kanë munguar këtë vit në Orikum. E marrë me pushime në Orikum, në Vlorë. Ok, pse pikërish Vlorën? Se këtu kemi vite edhe nga pëlqene është deti patër dhe shumë qëtësi. Përveç kësojna, që ka ju bën për shtypje këtu në Vlorë? Është klima dhe qëtësia, ajri patër. E sa po ka vizitora, po sa po i kaloni mirë, në rrasë se vishë po hasin në naj moment me ta dhe dhe më thonë po këni komunikim, që uftë turist? Po, ka turista tëtë. Kanë ardhë nga çdo shtetë dhe kalojnë mirë, një përgjithësi e shumë mirë. Si e që shikoni vetë, ka plotë, kanë ardhë tu nga çdo vend. E po si të mos në sezonit dhe më thonë që është vira, ta është me ka shumë turista që vizitojnë detët. Tregon pak sepse e çmimet po janë dhe më thonë për rritën shumë. A ja vlenë? Dëgjoa, për çmimet janë shumë të shtrenda, edhe janë ngritur këtë vit më tepër nga vitet e tjera. Se unë kam 20 e ca vjet që prej plazhit këtu dhe si vjet nuk ka bërë vaki. Janë ngritur shumë çdo gjë. Se tani një pensionist me 200.000 lekë, çfarë do të bëj? Më një shtezon, se doni ka vaj 10.000 lekë. Ushqimet për restorantet bëhet llafe, ke pra thjesht vetë tash në lokal 2 vet apo rregulla do mbi 70.000 lekë, 80.000 lekë. Kështu që më mirë gatuaj me këto bijët të fshatit që blejmë aty. Nga cilat vendet e botës ma shumë po e vizitojmë Vlorën? Po, këtu me thëmë dretëm i shumë Ukrajinas, Italian, që janë më të përga të tjeret. Ka dhe vinë nga Macedonia, dhe Kosovar pak, në këtë pelë qemi në vjetë ka patë shumë, për si vjetë ka ardhë më pak nga vitet e tjera. Cila është arsyja pëse s'ka nërë, që farë mindimi ke? Po da një me thëmë drejtën, arsyet vjenë të shmimet. Që të vijaj që nga Kosova, këtu në Vlorë, dhe dhe këto të shmimet që janë ngritur që ke vështirë me e përbalu. A me ndonë si gjithmonë rritën shmimet së arë është sezona, apo janë gjithmonë të njëtat? Nga vitin e vitë po thuaj që rritën. Rritën shmimet, nuk e di, ta pronatë e biznesmenët, që kojnë punë e tyre, ne jemi populli thjesht kërtanësarë. Nga cili vend kini turista që vizitojnë zakonisht këto Vlorën? Po këtu ka, nga Kosova ka, nga Qedonia ka, këtu tek në Orikum. Kam bler shtëpi, italian ka plot, që kam bler shtëpi këtu në Orikum. Mule verdis edhe bler, ne jemi vëndali. Ok, du thot Kosovar, a vinë shpesh apo jo? Kosovar vinë për familje, në Vujtina që atë vani, në për familje, fotinë për familje, Kosovar. Pësa e keni të vështirë qasin me Kosovaret? Jo, nuk e kemi të vështirë, ne gëzojmë kërë me Kosovaret, se jemi një popë, një gjukur, nuk kemi një kuti gjemë Kosovaret. Me qenë se po fullëm për Kosovën, të regon pak, a ke pas rasin a jemë në vizitu Kosovën? Jo, nuk kam pas rasin. Se cila është arsia? Po, arsia është nuk në është dhe mundësia. Nuk në është dhe mundësia. Qef të ishin, po nuk në është dhe mundësia. Kemi të gjurë gjerat mire, po Kosovarë vinë gjithmonë, po ne. Unë për vete nuk e kam vizituar në një Kosovën. Vetën shkam të gjurë në televizor. A i kinë do një vend të preferuar që edhe nëse kishë ardhë në Kosovë, kishë të dash me vizitu? A thjeshtë në Prishtinë të vjetë që kërë e njërë, kërë e qytetin e Kosovës. Kur jemi më fëmijë të vjeqër, kjo është vendi preferuar, sepse është ndryshot deti adreti me jone dhe këto është pak më të sekët deti dhe është fiksë për fëmijë, dhe më tonë. Pasaj, po të kalosh më larë, është deti i thellë, nuk bëjnë të fëmijë të plashë. Po për ju, cili është vendi më i preferuar? Jugu, më mirë është, sepse është plashë më i pasër dhe më i është më i qetë, ka do një larishmëri
është më mirë. Them përgjithësi. Ndërsa për ju? Ju më e mirë më për plazh ju dhe Shëngjini që është kanë Shëngjin. Më tepër preferohet nga tujt preferohet jugu, sepse jugu është më i pasër, por deri ju i çik ka ndryshim i çik edhe me çmimet, edhe me afërsinë që mund të kenë me kufirin ose me aeroportin e Rinasit. Derisa po ky aeroport i ri ka mundësi që zhvillohet edhe jugu më shumë. E po sa i përket çmimeve, domethënë apo i dim që po ankohen shumë turistat. Jo. As domethënë arriten gjithmonë çmimet kur është sezona? Jo, këtu ne gjemi stabilitet çmimesh. Nuk ka rritje fare. Bile, po ta krahasosh me Tiranën, çmimet me shumicë këtu janë më të lirë se sa në Tiranë. Ndërsa po shkove, po patë takatin, shko në restorant atë ta paguash më shtrenjtë më mirë. Po s'patë takatin rria në shtëpi. Po si pas mendimi të juaj, arritën gjithmonë çmimet kur është sezona? Pa normal se si... Për këtë kohë punën e ta, mësnaj, ta tre muje, dy muje sa e në fara dhe s'ka mor çmime këtu hikit, çmimet e arritën i qitu, normal. Që në mos lokalet i nga e se, po të shkrytën e për markete, kështu janë normal. Nuk ngrejtën shumë marketet, lokalet i nga e. A në tregoni pak sa e këni problem do të thot me i dalu Kosovarët, kur vim me vizitu Lorën? Për zonë sa ka rasti? Jo, me i dalu vetëm, i dalim që janë Kosovarë nga gjuha, këshu, nga dialekti, po s'ka një nëshim. Më dhonë i rasi, vlezën jemi. Qka ju përshanë të Kosovarët? Mua bete që fyret, dialekti që tinglon, edhe të njështë qëtë, nuk e në rëmëja gjithë. Po juve, qka ju përshanë të Kosovarët? Edhe ne, kjo që tha kjo zëtëria, po ne na pëlqen sepse janë njerëz të shtruar, janë njerëz, domthonjë që i përshtaten shqiptarëve, i përshtaten edhe shiti dhe çik krenar me këtë sportin kryes Kosovarit. Janë më të shkatë për sport. Se mendon kështu? Bravo që janë më të zot. Atë janë për sport, ja, për futboll, na kanë nderu me futbollin. Edhe ne, edhe Zvicrën, ku kanë shku shqiptarët, na kanë nderu. Sidomos këtë kampionat, pavarësisht se ne na ra me tre më të fortët, dolën mirë. Në përgjithësi, plazhi i Urikumit është një destinacion i shkëlqyer për ata që kërkojnë të shijojnë natyrën, kulturën dhe historinë e pasur të Shqipërisë. Ky vend i mrekullueshëm ofron diçka për çdo vizitor, duke e bërë një nga destinacionet më tërheqëse në Bregdetin Shqiptar.